Dokumentat zyrtare me vull, me fill. Pas Partisë Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka depozituar në SPAK një dosje për incineratorin e Tiranës. Unika Kryemathi në një deklaratë për mediat ka listuar të gjithë hapat e ndjekur për këtë konxhension, i cili ka fillesat kur socialistët qeverisnin së bashku me LSI-n në vitin 2016. Një kallëzim penal që unë si Monika Ramazan Kryemathi ja drejtoi SPAK-ut për ish ministrin e mjedisit, zoti Lefter Kokaj, kryetarin e bashkisë Rion Veliaj, sekretarin e përgjithshëm të Këshillit Ministrave Ëngjëll Agaci, ish sekretarin e përgjithshëm të mjedisit Alqi Blako, që sot është drejtori ndërmarrjes ujësjellësit. Kryemathi ka artikuluar akuzat forta ndaj ish ministrit të mjedisit Lefter Kokaj, i cili sot është larguar nga LSI dhe i është bashkuar Partisë Socialiste. Disa muaj më parë ka qenë Partia Demokratike ajo që denoncoi aferën e inceneratorëve, duke depozituar tre padinë në SPAK për inceneratorin e Tiranës, Elbasanit e Fierit.